Rikthyer në studio tashmë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Francën nga Lioni. Është Skerdi Dervishaj, trajneri i FS Zhërlond U17. Skerdi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Skerdi, si po përjetohet Kupa e Botës në Francë në Lyon, më saktësisht tashmë që po shkon drejt fazës finale, le të themi? Si përjetim, njerëzit në përgjithësi, duke qenë se ka dhe shumë Maroken këtu, por edhe kombëtarja e Francës, ka shumë emocion pavarësisht se është pak e vakët krahasim me vitet e tjera, qoftë europianet apo botërore, sepse është ndaluar transmetimi në përsheshet e mëdha. Por gjithsesi, njerëzit janë të kënaqur dhe besojnë blidhen grupe në përbare lokale që shikojnë së bashku veshjet. Dhe sidomos besoj gjysmë finale do jenë të shumët. Skerdi, ti je trajner, si e shikon Marokun si kundërshtar? E kam në kuptimin që ndoshta për Francën do të ishte më mirë një ekip më i njohur, po themi në emra, apo një ekip si Maroku i dobët në emra, por interesant në mbrojtje. Më thënë, kë kundërshtar mund kishte më të lehtë Franca në këto momente? Unë mendoj që Maroku, sinqerisht, do me thënë, unë vetë personalisht mendova se Maroku do ecte, por jo ka i shumë sa ecit dhe në gjysmë finale. Ka një ekip shumë kompakt, sidomos taktikisht dhe mbrojtja, ka ngrënë vetëm një gol në fazën e grupeve. Besoj që do ishte më mirë për Francën të kishte një ekip më të madh si kundërshtar, që mund të loste hapë për Francës, dhe sa Maroku që është një ekip që përgjithsisht mbrojt dhe luan me kundërshtarë. Skerdi, një pyetje, janë marokenët që festojnë më shumë në Francë, apo vetë francezët? Me thënë të drejten, duke qenë se ka një popullsi jo e pakët, marokenët janë këtu në Francë, dhe unë kam shumë miqë maroken, po dhe francez, besoj se është gati njësoj, edhe francezët festojnë në atë mënyrën e tyre, po marokenët do themi që janë më të zhurmshëm, kur dali dhe... A ndjeni do pak si kur ndodheni në shtetin e Marokut, ndoshta në kryeqytet, në Rabat, apo... Po, përgjithsisht mund të themi, sidomos kur kanë shkuar në gjysmë finale, mund të themi që duket sikur jenë në Marok dhe jo në Francë. Skerdi, pak më parë pam një kronik që fliste për... Talentet. Për talentet e Marokut dhe për një skuadër e cila është mbledhur nga emigrimi për të formuar këtë grup fantastik. Ti stërvit prej vitesh një ekip, U17, FS Zhërlond. A ke kaluar fëmijë maroken në duar, po themi, dhe a kanë vërtet talent si komp? Si... Në fakt, Maroken, duke qenë se janë të shumë këtu, si gjithë kompësit e tjera, Algerian, me thënë pjesa e Afrikës Veriore, apo dhe Tunizian, duke qenë se ka shumë, edhe Marokenët kanë shumë talent, po ju citoj vetëm njërin që ka kaluar nga klubi jonë, dhe luan në Ligë 1-shin në Francë, është Kais Ruiz, ka dal nga klubi jonë, është formuar si lojtar në klubin tonë, është Maroken, aktualisht luan për U23-shin e Marokut, dhe ka kaluar të Paris Saint-Germain dhe Barcelona gjithashtu. Besoj se marokenët kanë talent. Francezët vetë janë optimist për këtë ndeshje, për këtë sfidë nuk i kanë parë shumë entuziast gjatë këtij botërori, ndoshta i kanë ngopur edhe po themi suksesi 4 viteve më parë, apo mendojnë që e kanë shumë të lehtë? Superstitioz. Francezët në përgjithësi mendojnë që është një gjysmë finale e lehtë. Në me thënë, ata mendojnë se do tjetë e letë, po mendojnë që me Marokun do jetë shumë e vështirë. Dhe mund tjetë një ndeshje edhe pa gola. Do tjetë një ndeshje shumë e vështirë, absolutisht edhe për skuadrën e Francës, duke parë performancën që ka krijuar skuadra e Marokut. Skerdi, le të flasim pak për zhvillimin e Francës. Ti drejton, pra si që thamë, ekipin e 17 vjeçarve. Shenjë një interesim të shtuar të francezve në tek futbolli? Apo janë dhe kombet të tjera cilat vinë për të stërvitur?